Gjukata e Tiranës ka pezulluar garen që do të mbahej në 2 mars për kreun e Federatës Shqiptare të futbolit. Vendimi është dhënë me zditën e sajntës pas kërkesës e klubit e luftetarit që pretendon se ka patur manipulime në zgjedhjet rajonale. Pas këti vendimi, Federata Shqiptare e Futbolit nuk mund të bëja s'një proces zgjedhor pa u shqyrtuar ankesat në gjukat. Armand Duka, Ilir Shulku dhe Koço Kokdhima janë të pezulluar dresat të jepet vendimi po kështu është pesulluar dhe Komiteti Ekzekutiv i Fëshëfës dhe Komisioni i Verifikimeve në Fëshëfë për zjedhin e Presidentit të Federatës Shqiptare të Futbolit dhe antarve të Komitetit Ekzekutiv. Më herët, Gjukata e Tiranës i ka dhënë të drejt bashkisë të Tiranës në padin që kjo institucion në cilsin e aksionarit në klubin e Futbolit Tirana ka ngritur kundër kreut të Federatës Shqiptare të Futbolit Arman Duka. Velia i paditi për shpërdorim të detyres, falsifikim të dokumenteve dhe rjetit kompjuterik, drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbolit.